Përshëndetje të dashur bashkëqendetar. Mirë se na erdhët në emisionin tonë të gjashtë shqiptarët në botë. Përshëndetje të dashur miq, kudo që ndodheni. Përshëndetje nga Xhungla Xhiar, si gjithmonë dhe nga shqiptarët në botë. Kjo stin e bukur pranvera pra të dashur miq, tashmë ka bërë dhe prezantimin e saj zyrtarisht. Një stin kjo që është për të gjithë e dashuruar dhe admiruar. Një stin që dy të fali, më së miri, ndjesi, jeshije dhe gëzimi. Një pranverë të mbarë atë dashur miq le të kemi. Një pranverë të mbarë dhe për të gjithë ju që keni harruar të ndryshoni akrepat e orës, ju lutem ta bëni sa më shpejt, sepse që sot Juli pranvera ka ardhur dhe zyrtarisht. Sot u bë me fa. Të dashur bashkëqendetar, shqiptarët nuk janë vetëm punëtor të mirë, biznesmen të mirë, mjek të talentuar, dërtues të Zot dhe zanatçin të kërkuar në Greki. Ashtu si çdo kom i civilizuar dhe komuniteti ynë shqiptar do të ishte i paplotësuar pa përfaqësimin dinjitoz, shpirtëror në fushën e artit. Arti dhe kultura janë ushqimi shpirtëror i çdo komuniteti modern dhe ekzistenca e talentuar elementëve shqiptar të artit në majat e shoqërisë greke janë garancia dhe pararoja e integrimit më së miri drejt familjes europiane. Kësaj herë, në fokus të emisionit tonë do të jenë djemtë e talentuar shqiptar të trupës së baletit shtetëror në Athinë. Këta balerinë ekselent vinë si vlerështuar në përfaqësimin e artit klasik dhe modern të kërcimit në Greki. Do të thonim të dashur miq që këta të rinj shqiptar, të cilët luajnë në trupën shtetërore të baletit tonë në Greqi, janë një vlerë shumë e madhe, pasi kontribuojnë në rritjen e cilësisë së trupës së këtij baleti, por dhe në prezantimin shumë të denjësishëm të Shqipërisë dhe në Greqisë në aktivitetet ndërkombëtare ku ata shumë herë kanë marrë pjesë. Për të njohur nga afër, për të folur me ta, ne shkuam pranë trupës së baletit shtetëror dhe morëm një intervistë me këta të rinj kaq të mirë. Ju lutem le ta ndjekim. Të dashur miq të emisionit ton Shqiptar në botë, përshëndetje. Kemi ardhur këtu në Teatrin e Operës dhe Baletit për të ndjekur djemtë e talentuar ton shqiptar duke bërë prova. Le të vëmë të shikojmë. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që erdhët. Unë quhem Altin Koruti, jam solist këtu në Teatrin e Operës dhe Baletit në Athinë. Jam këtu definitiv që nga viti 95 dhe deri më sot. Gëzohemi. Si ju duket bashkëpunimi juaj me grekët? Tani nga që kanë kaluar shumë vite, siç e thash, domethënë unë jam që në 95-ën këtu. Ne jemi si një familje. Më shumë do më thënë shofim kolegët tanë se sa familjen tonë, jemi gjithë ditën këtu, jemi shumë të knaqur, jemi ndjehemi dhe si në vendin tonë, sepse jemi, siç e dini dhe ju, jemi gati 10 shqiptarë këtu në Teatrin e Operës, dhe kalojmë shumë bukur, kalojmë shumë bukur. Faleminderit shumë edhe ju uroj një sukses për shfaqjen tuaj. Faleminderit shumë. Përshëndetje, mund të na thonë? Mund të na thoni kur keni filluar punën në trupin e baletit këtu, si jeni ndjerë dhe sa shqiptar janë që kërcejnë në këtë trup serioz? Sigurisht, ndjehem krenar dhe shumë i kënaqur që marr pjesë në trupin e teatrit kombëtar grek. Angazhimet e mia ka filluar që në vitin 2000 me këtë trup, por aktualisht jam integruar në pjesën e trupës që në vitin 2003 dhe në vazhdimësi, deri më sot. Cila është marrëdhënia juaj me kolegët grek apo edhe vendeve të tjera dhe cili është vlerësimi që ju bëhet nga drejtori artistik shqiptarve që në rastin konvert është italian, por që ka qenë dhe edhe rus apo edhe komsi të tjera? Po, dua të them që
Vlerësimet janë maksimale, kemi një bashkëpunim shumë të ngrohtë, miqësor. Asnjëherë nuk ndihemi të përçmuar apo nuk e di si mund ta shpreh. Jemi të integruar në këtë trup, jemi dashamirës, shprehim falënderimet tona të përzemërta. Dhe përpiqemi që këtë bashkëpunim ta zhvillojmë sa më tepër, sa më shumë dhe me më sukses, të jemi më cilësor në punën tonë të vazhdueshme. Kur keni dhënë shfaqje përveç Greqisë dhe si jeni pritur në vende tjera? Shfaqje kemi dhënë plot si brenda vendit të Greqisë, ashtu dhe jashtë saj. Kryesisht, jashtë vendit kemi paraqitur një pjesë tradicionale greke, që i kushtohet historisë së Zorbas, grek. Kemi marrë pjesë në vende, në shfaqje që janë zhvilluar jashtë Greqisë, si në Australi, Paris, të Francës, në Antalje të Turqisë, në Egjipt, në Kairo, në Beograd, të Serbisë. Këto, edhe sigurisht që mbështetja edhe nga ana e drejtorisë, më falni për mungesën, mbështetja e drejtorisë ka qenë e jashtëzakonshme, shumë e mirë, shumë e përzëmërt, e madhe e jashtëzakonshme, na mbështesin dhe ne me aq sa mundemi përpiqemi që të ti kënaqim dhe ata sa më shumë, sa më mirë. Tani, çfarë bashkëpunimi keni me shtetin shqiptar dhe a keni dhënë shfaqje të bashkëta me trupin e baletit të Tiranës? Po, sigurisht bashkëpunimet kanë qenë jo të shumta, por ama kanë qenë, janë cilësore, këtu mund të përmendim disa vizita që na kanë bërë disa ambasador të shtetit shqiptar në shfaqje të ndryshme. Po ashtu dhe me angazhimin e tyre kur si kërcimtar na nevojitet marrja e ndonjë vize të një shteti që është jashtë Schengenit, kështu që dhe mundësia për një dhënje në një vize është me plot dhe është me plot dhe mund të jepet më lehtësisht me ndryrjen dhe ndihmën e autoriteteve shqiptare sigurisht. Dhe tani për pyetjen e fundit, cili është mesazhi që ju jepni për shqiptarët që jetojnë e punojnë në Greqi dhe televizionistët e emisionit ton? I përshëndes përzemërsisht të gjithë. Në qoftë se bie rasti që të vizitojnë shtetin grek, atëre të kenë mundësinë që dhe të na ndjekin nëpërmjet shfaqjeve tona që zhvillojmë sigurisht në teatrin kombëtar grek. Dhe i falenderojmë shumë edhe për telekësh e këshikueshmërinë e tyre dhe falenderojmë shumë edhe sukses. Falenderojmë shumë dhe ju. Thank you.
Dashurmi të ftuarit në studio. Ndryshe nga erët e tjera, personazhi ju i sot
i përmbush të gjitha kriteret që përkasin simbolit të femrës. Ajo është një femër, ajo është një grua, ajo është një nën, një bashkëshorte ideale, një qytetare denj, por sikurse edhe një biznesmene shumë e suksesshme në aktivitetet e saj. Me pak fjalë, kjo është një zonjë në gjitha dimensionet e saj. Të dashur miq, ju prezantoj biznesmene Ana Preka. Mirë se erdhe, Ana. Mirë se u gjeta. Mirë se erdhet, zonja Ana, në studion e shqiptarëve në botë dhe gjithmonë në xhungla zjarr. Mirë se u gjeta. Dhe urime për emisionin. Faleminderit, Ana. Ju faleminderit dhe pa humbur kohë të kalojmë në pyetjen e parë, duke qenë se ju zonja Ana jeni një femër shumë energjike dhe shumë do të thoja dinamike, do donim të na thoni për ne dhe gjithë teleshikuesit tan të dinim diçka për jetën e Anës, por dhe për profilin e biznesit tuaj. Edhe unë po filloj pa humbur kohë, pa humbur minutat e emisionit tuaj. Unë jam si gjithë emigrantët e tjerë, por nosha fati ose i mirë ose i keq, nuk mund themi, më ka sjell që në fillim të viteve 92. Rrjedh nga një familje shkodrane, kam dy fëmijë, jam e martuar, vajzën e kam martuar, ka dhe i fëmijë bile, dhe djali marrën likjon, si mjet. Si gjithë emigrantët e tjerë, edhe unë erdha për një jetë më të mirë. Pavarësisht se diken e ndihmoi fati, diken tjetër mundet që nuk e ndihmon fati. Unë isha prej atyne që isha më të privilegjuar dhe jam sot ajo që jam. Biznesi jem gjithashtu që ka shumë vite, është një biznes jo i lehtë për ato vite, një biznes që në atë kohë ishte monopol, dhe sot është një biznes jo i lehtë, vazhdon, por sot ka pas dhe një liri të licencave dhe një kompani që ishte e para në treg Albania Interlines dhe Ana Tours Interlines, mund themi që sot është rëndit në radhen edhe të kompanive tjera. Ky ishte një biznes për një femen shumë i rallë, për mendimin e burit tim, mujta me kalu dhe me ecë për para. Në këtë radhë, ishim, dhe më thanë, pas shumë viteve, kriju me dhe ca bizneset tjerë që janë edhe në Shqipëri edhe në Greqi. Sepse dihet që sot një biznes mbulon një tjetër. Sot noshta nuk ka atot prioritetin e përparshëm, por vazhdon një biznes si gjithë bizneset e tjerë. Atëra, nuk e bizetuar pak më përpara, se të dilin para kamerave, dalova se ti ke dhe humor, për te i busjeshe, si shohin dhe gjithë teleshuku si ta. Unë doja dhja këtë, kjo është pjesë strategjisë suaj, apo buron nga origjina juaj si shkodrane? Kryesisht humori. Për shkodrant nuk është diçka e rëndësishme shumë, sepse humorin e kanë në gjak. Edhe është pjesë e tyre, gjithmonë në për familje, ose në një ambient, humori është diçka që si muhabet që bëhet, ne e kalojmë direkt në humor. Dikush në është e kupton, dikush tjetër nuk e kupton, por ne gjithmonë i japim një tjetër gja bisedës që bëjmë, me humorin tonë, sigurisht. Shumë bukur. E qartë, përsa i përket bizneset të tuaja, sa lartë pamse është Ana Preka, dhe a kemi menduar një diversifikim të mëtejshëm të bizneset të tuaj? Sigurisht, jam prej atyne që nuk naqe me pak, ajo është noshta që më ka ba për me ecë edhe ma për para, sepse në momentin që ne punojmë dhe jetën pa punën nuk e shohim ashtu si duhet,
biznesin e shoh një pjesë e vetvetes. Gjithçka e lidhe me biznesin. Dhe kam dëshirë që mos ta la deri këtu, por të vazhdoj edhe gjana tjera. Edhe më lart. Atëherë Ana. Ishme impenjuar. Doja të dija si mundet Ana të kolaboroj të gjitha këto biznese. Kundrejt obligimeve dhe roleve që ka brenda familjes, rolet e saj, si mundet, sa letë, sa vështirë është, dhe me thënë, si kolaboron ti në përgjithësi? Gjithmonë, njeriu duhet të ecë me një program jetë, sepse çdo gjë don një program. Sot kanë hi kompjuterat, përpara i shkruashim në përbloqe, shkruashim sot zgjohesh njës, do të bash këtë, kurse sot gjithçka është e bazuar me një email, me një telefonat, me gjana shumë moderne. Dhe pak më të thjeshta. Më të thjeshta, më ndihmuese. Njeriu që merret me punën, dhe në momentin që zgjohesh nga xhumi, e ke mendjen te puna. Kuptohet, kur zgjohem nga xhumi, unë direkt do të marr telefonin, do të flas ku janë, do të flas me të përgjegjësin e shoferave, ku janë shoferat, ku... Më thanë, çdo gjë e lidhi me punën. Dhe mrend në familje, gjithçka është e lidhur me punën. Edhe në familje? Edhe në familje. Po si mund ti, do me thënë ti, ti kryesh të gjitha këto role me sukses. Biznesmene, pronare, si i themi ne, bashkëpunëtore, kolege, nuk e di se çfarë, edhe nën bashkëshorte. Si mundesh? Për çdo gjë gjej kohë. Gjen kohë. Po, po. I koordinon bukur. I koordinoj bukur. Gjithçka ka vendin e vet. Familja, fëmijët, për me dal pak, për me shku te puna, por me ikë, nuk mund të them për pushime, sepse pushimet pak a shumë i kena pak matë vështira, por çdo gjë ka kohën edhe momentin e vetë. Shofë që jeni shumë mirë e programuar, dhe toja, bëjt gjithë ka në bazë një programi, paruar asë një vlerë të jetës uaj të përdiqme. Të vim pak të vendimet, sepse si që dim një biznesmen apo një biznesmen, pjesa më e rëndësishme është vendimarja. Ju njifeni për vendimet të guximshme dhe vendimet të sukseshme. Do të doja të dija, nëse ka patë një vendim të gabuar dhe nëse mund më ebë një shëmbull që jeni penduar. Por njerëz që janë të kulluar, thojmë në Shkodër, nuk ka. Gjithë bajmë gabime, si në biznes, si njetë. Edhe njetë mund bëjmë gabime, por edhe në biznes mund bëjmë gabime. Por mundona me regullu gjatë kohës, gjatë rrugës. Kurse unë kam një shprehje tjetër dhe theme, përdor shpesh, formulë nuk ka as perfeksia, as suksesi. Ja. As fati ai që i ndan njerëzit. Dhe shkoj dhe atje. Atëherë Ana, si ishtë një ditë e Anës? Dhe, aty dhe shkoj tani, se privilegjuar ndihet Ana nga fati? E ndihesh e përkëdhelur? Duhet më përgjigjen në dyja këtë pyetje. Mundet po, mundet që mund të them me, do më thënë, me 100% jam e privilegjume nga fati, por edhe nga menja, sepse çdo gjë njeriu Zoti mund t'japin fatin, por në momentin që nuk din me majt, fati t'ik, është si puna ti zogot. Po e lirove dorën, edhe e kitë pas shtëngu me shumë, zogo i ikë edhe nuk djenë ma. Kështë është edhe fati. Gjdo gja... I keni kapo shanset e dura në momentin e dur. Dhe keni bërtuajat. Sigurisht që pa. Dita e Anës, si ishin dite thjesht? Gjohë mjes, shumë heret. Unë jam pak jetoj pak afërdetit. Afërmbretit. Afërmbretit. Pavërsi se kam edhe në Athinë. Por atje kam knacin dhe me, sepse zgjohem dhe në momentin që zgjohem, po, mushem direkt me një diçka tjetër tre, kur shoh detin, mendimet i kam më të qarta, pi kafe, edhe nisem direkt. Ana, ajo pjesa e detit, sepse dhe unë jetoj, kam fatin e mirë të jetoj dhe privilegjin afër detit. Ndërkohë që vi nga i vend bregdetar,
dhe vazhdoj të jetoj në një vend bregdetar. E nuk mund ndodhet edhe në ndryshe. Do me thamë të dyja qenë dhe ajo oksigjeni, dhe ajo oksigjeni, dhe ajo dje i detit në mëngjes, valaj të shiro. Ditë shka e papam. Gjetë gjitha pesmatizmat. Në nëre, më në mirë për shplot optimizëm. Filluar një ditë është. Po, po, një ditë edhe me shumë entuziazëm, dhe direkt makinë edhe filloj punën, nuk kam marrë Shqipninë, sepse janë edhe bizneset atje që au banë, që vani njëna, që vani tjetra, por gjithçka është e programume dhe besoj që gjithçka është e, nuk, do më thanë, nuk kam nëj problem, e kam shumë të rrjedhshme, të lirshme dhe nuk kam problem fare. Përsa i përket zonja Ana komunitetit shqiptar në Greqi, duke qenë se ju keni një biznes, kompaninë e autobusëve Albanian Interlines, nga kompanitë e para, dhe puna ju lidh, ose mërsa kjo ka lidhur që në vitet e para të transportet udhëtarëve direkt me emigrantët shqiptar, direkt me patriotët tanë. Mbas kësaj eksperiencë, le të themi 20 vjeçare, cili është mendimi juaj për komunitetin shqiptar në Greqi? Mund të them me keqardhje, sepse më vjen keq, se ne gjithë jena patriotë, s'ka rëndësia je nga Shkodra, je nga Puka, je nga Saranda, apo Vlora. Ne jemi shqiptar. Jemi shqiptar. Dhe ne shqiptarët, e tham me shumë keqardhje, duhet me kenë pak matë të mledhur, matë dashtur me njëni tjetrin. Jo kur shojmë diken mirë mundona për e këtonë. Duhet me qenë afër njëri tjetrit, ka ardhë koha, ka ardhë momenti që ne duhet jemi të bashkuar, duhet, kur një nga shqiptar, nga patriot ton, ka një problem, duhet të ndimojmë, jo të hedhim edhe ma poshtë, si thojmë ne një shkollë dhe një. Sensibilizit dhe solidaritet. Pa, dhe kjo të këne nuk ashtë se shumë mungon, dhe vjen keq, dhe e tha me shumë keqardhje, dhe kam dëshirë që të ke njerëz që të afrohen, të bashkohen, jo këto shoqata, njëra, tjetra, por gjithë shohin ato interesat e tyre personale, dhe kjo nuk është gja... E dobishme. Bile une paradakove që e pash me një diçka tjetër, do të hija, kisha hi një, mund të them, pjesë politike, dhe nuk isha e knaqën me emigracionin, se një emigracion ka nevoj për një za që shkojnë parlamentin shqiptar. Një za formuar, një za intelektual. Një za intelektual, por nuk kishte në mbështetje, se po të kishte mbështetje, unë kishte ata në ata autobuza, ata mund vishin, mund thoshin, edhin do të kena një... Kishte dhe logistikën e dur. Po, po, po. Me gjitha te, unë i uroj gjithë emigrantëve kudo që janë, jo vetëm në Greqi, që të bashkohen dhe t'jenë matë pastër me njëni tjetërin. Ana, diku këtu po e vjen fundi bisedës sonë, por po e mbyll me i mesazh shumë të rëndësishëm që ju kaluat për komunitetin shqiptar në Greqi. Me gjitha të falenderojmë për shumë gjëra që ne ndam bashkë. Të falenderojmë që ne e njofëm Ana për te biznesmenes, dinamike që ne e mërtojmë. Atër Ana, të urojmë suksese në çka ti bën dhe do të bësh. Faleminderit shumë që isha mes nesh. Shumë faleminderit. Ju faleminderit dhe suksese në projektin tuaj të radhës. Shumë faleminderit dhe uroj me gjithë shpirt që ky emision të ecin përpara dhe të gjithë shqiptarët ku janë ndihmojnë që ky emision të marrin një ngjyrë tjetër, një emër tjetër dhe të ecin sa më përpara. Shumë faleminderit Ana. Edhe unë falenderoj. U kthejmë të dashur miq përsëri në studion e emisionit ton Shqiptarët në botë. U miratua përfundimisht dhe kodi e emigracionit dhe integrimit social, mbas kaq shumë kohë të gjatë dhe shumë debate në parlamentin grek. Me anë të këtij ligji, hapet rruga në Europë për qindra mijëra emigrantë të cilët të etutje do pajisen me leje qëndrimi për kohë të zgjatur, e cila jep të drejtën e punësimit në vendet e Bashkimit Evropian. Kjo leje, si pas Ministrisë, do japi të drejtën rreth 358.000 emigrantëve të lishim që jetojnë në Greqi, të punojnë dhe të jetojnë dhe në vendet të tjera të Bashkimit Evropian. Njëkohësisht, të gjitha lejet e qëndrimit kthehen në leje 5 vjeçare. Duhet të thënë, Juli, se ky ligj dhe për gjithë leshikuesit, ky ligj u
Kaloi në parlamentin grek dhe u miratua thuajse me shumicë votash. I vetmi u votua nen për nen. I vetmi nen i cili nuk u votua ishte neni 19 ose pika 19 e këtij ligji, e cila trajton çështjen e emigrantëve në rast se ata denoncojnë punëdhënësin e tyre për sjellje raciste ose për sjellje dhune dhe ky denoncim del më pas i rrem, ata dëbohen sipas kësaj pike, pikës 19, pra ata dëbohen automatikisht nga Grecia. Është bërë goxha debat dhe kjo pikë nuk kaloi. Shpresojmë që sa afërmi të rishikohet dhe të kalojë në favor të emigrantëve. Përshëndetje Marcela. Përshëndetje dhe juve, ju falenderoj shumë që keni ardhur mes nesh në godinën e Teatrit Kombëtar. Falenderoj gjithashtu edhe gjithë stafin e emisionit tuaj. Marcela, ju pa qëllim kemi ardhur sot, ti je pjesë e kontingentit të fëmijëve të rritur në emigracion. A mund na thuash pak për këto vite të tua të fëmijërisë në Greqi dhe kryesisht në qytetin e Larisës apo jo? Po. Na thuaj dy fjalë, lutem. Atëherë unë jam një rast i veçantë, do thoja unë, sepse jam nga ata fëmijë emigrantë që kam jetuar 14 vjet në Greqi, në qytetin e Larisës, siç thatë edhe ju, dhe jam rikthyer sërish në atë dhe unë tim. Por jo tani, po ka gati 10 vjet. Unë kam shkuar që 6 vjeçë në Larisa me prindrit e mi, emigrova me familjen time, domethënë. Duhet ta them edhe këtë, emigrova me siç kanë emigruar atëra gjithë shqiptarët. Pjesa më e madhe kam shkuar edhe unë nga Mali me prindrit e mi, me kushte shumë të vështira për të vazhduar jetën tonë andej, ëndrrën tonë. Dhe nisi një jetë ndryshe, një botë e re. Fëmijë, gjitha shoqëri tjetër, fillova të mësova gjuhën shumë shpejt, sepse isha fëmijë, sigurisht. Fillova ta dua atë vend shumë. Përfundova shkollimin tim, Dhimbtëkoj Gjimnazio Likion, siç i thon atje, përfundova këto shkollimet e mia. Dhe aty fitova u dashurova me letërsinë greke, jashtëzakonisht, me teatrin grek, në veçanti me dramaturgjinë greke. Akoma dhe sot ruaj marrëdhëniet e mia me zyshën time të dashur të letërsisë, me miqtë e mi, shoqet e mia. Prindrit e mi vazhdojnë jetojnë andej dhe unë vete e vi, isho shpesh, mund shkoj 3-4 herë në vit, nuk jetoj dot pa Greqin, le themi. Është adheu imi dytë. Dhe shpresa ime është që kem edhe një këmbë këtu, se shikoni ju, edhe një këmbë andej. Sigurisht që kam plot kujtime të fëmijërisë, të adoleshencës, janë kujtime të bukura, por edhe disa edhe të hidhura, do thoja unë. Meqense unë kam jetuar në provincë, sigurisht e kam ndjerë racizmin deri në një pikë, po ato janë pjesë e jetës, gjëra që kalojnë, gjëra sigurisht kur formohesh njeriu ato i kalon me një buzëqeshje. Kam kujtime nga shkolla, kam fituar atje, le themi, kam marrë gjithë mentalitetin grek, atë buzëqeshjen, modestin, entuziazmin e gjërave, siç e kanë grekët në natyrë. Kam kujtime nga teatri, na shkonim shumë shpesh ekskursione në përvende të ndryshme, kujtime nga deti i bukur i Greqisë. Më merr malli për ato kujtime shumë, sepse ju e dini që tek njeriu gjithmonë depozitohen kujtimet më të bukura, mbeten ato dhe ai jeton me kujtimet, kështu që kjo quhet nostalgjia. Do thaja unë, dhe unë kam shumë nostalgji për Greqinë. Teatri sigurisht ai ka qenë faktor shumë i rëndësishëm, mua më lidh shumë teatri me atë vend. Unë admiroj teatrin grek, admiroj kulturën greke, admiroj autorët grek, jashtëzakonisht, dhe këtu i kam prekur dhe në vendin tim ku unë jetoj tani.
Siç janë Kavafis, Kavadhias, Janis Ricos, Seferis, Elitis, shumë e shumë e shumë e shumë të tjerë që unë i admiroj dhe vazhdoj dhe i lexoj dhe kur i kujtoj ato sepse ne kemi bërë dhe në shkollë, gjithmonë më pikon një fiklot. Marcela, mbaron studimet e shkollës së mesme në qytetin e Larisës. Sigurisht si çdo fëmijë dhe si çdo vajzë ke ëndrat e tua për studimet e larta. Ajo çka unë do të pyes është që pse zgjodhe pikërisht Shqipërinë? Pse zgjodhe Shqipërinë? Pse zgjodhe pikërisht të deg dramaturgjinë? Mund të më thuash? Kjo godinë për mua është shumë e rëndësishme, sepse unë që fëmijë, që 3 vjeç, kam ardhur këtu, pasi babai im dhe kushëriri im punonin në këtë teatr dhe unë i kam ndjekur premierat e mëdha nga regjizor shumë të mirë njohur dhe kam parë dhe aktorët e mëdhenj në këtë skenë këtu ku ne ndodhemi tani. Duke i parë gjithmonë i shkoja me një admirim, me një ngazëllim dhe i admiroja ata. Dhe vetë kisha një prirje për aktrimin, do me thënë, gjithmonë, këndoja, kërceja, luaja teatr, dhe pastaj dhe në Greqi isha në grupet amatore, kam luajtur, kam parë shumë teatro, dhe kam bërë një kërkim të këvetja ime, që është ajo që mua më pëlqenë më shumë që të bëj. Dhe vendosa që ta vazhdojë ndrëntime, që në moshën 13 vjeç kam vendosur që unë të bëjmë aktore. Dhe vazhdova duke ndjekur, si që tash dhe kurse të ndryshme, me amator, por dhe me regjizor profesionist. Pastaj, pasi unë përfundova studimet e mesme, të shkollës mesme, duhet vazhdoja Akademinë e Arteve, le të themi shkollën dramatike. Por mundësitë ekonomike më kushtëzuan nga imat, nga prindrit e mi, dhe u vendosa të rikthesha në vendin tim. Babi im dhe unë bëm një diskutim edhe tha që pse nuk thesh në vendin tënd pasi është vendi yt, mund të kesh shumë mundësi, ke shtëpinë tënde aty dhe ndoshta është më lehtë për ty. Pastaj teatri tha bëhet kudo. Si në Shqipëri po dhe në Greqi është e njëjta gjë. Dhe unë me entuziazmin tim ashtu thash po, do ta bëj, nuk është se kisha problem. Dhe vendosa të rikthesha, por aty nis pastaj e gjithë sfida ime dhe e gjithë peripecia. Sepse unë erdha plot ëndra, po të vështjesh me ëndra nuk do të thot asgjë, sepse unë nuk njifja gjuhën shqipe mirë. Dhe më është dashur një punë madhore me veten time. I kam punuar mbi 16 orë në ditë për të artikuluar sakt gjuhën shqipe. Pasi nëse ti je aktore nuk mund të kesh aksentin grek, siç ne shpesh e ndjejmë nga emigrantët që flasin shqip. Punova gjatë dhe fitova konkursin. Prindrit e mi vazhdojnë akoma jetojnë atje kurse unë këtu. Dhe ky vend më mbajti. Fitova konkursin, mbarova shkollimin këtu dhe për fat të mirë, se unë jam një njerëz që e kërkoj shumë punën, po edhe fatin, shkollimi yt, formimi yt në kulturën greke, do doja të dija se sa ka ndikuar në profesion dhe në karierën tënde. Kjo është vërtet një pyetje për të përshëndetur, pasi unë dije me fat që jam rritur në Greqi, aty ku ka lindur teatri, teatri e Skilit, i Sofokliut, i Euripidit, aty ku kemi analizuar dhe kemi studiuar Iliadën, Odisen, atje ku kemi mësuar se ç'është lufta për të ekzistuar, lufta për demokracinë, lufta për liri. Atje ku ka lindur demokracia. Unë vërtet ndihem me fat që jam që kam këtë identitet, sepse vërtet të kesh të thithësh kulturën greke, do të thotë të kesh një identitet të dytë. Dhe unë jam me fat që kam dy identitete. Që kur më pyesin, si e ndjen veten ti Marcela, unë them ndjen edhe shqiptare, por edhe greke. Sepse kultura greke ka ndikuar shumë tek unë.
Madje kujtoj si sot kur kam ardhur në shkollë, në vit par, në akademi, profesori joni fjales artistike na pyeti, shkruani në një flet, veprat që ju keni par. Unë aty u friksova, thash, o zot, mund kem par pak, nuk e di. Dhe ula fillova duke mbushur atë fletën time, kisha par shumë drama, shumë tragedi, antikitet, komedi, dhe fillova duke shkruajtur ato çka unë kam par në Greqi, dhe kam lexuar sigurisht. Dhe pasi unë e mbusha të fletën time, shoqit e mia më panë. O, tha, sa shumë pas ke parë ti, si ke parë të gjitha këto. Po, tha, shumë më kujtova se ishin pak, ndërkohë që ato ishin shumë dhe tha, okej, që nga më në regullë, mirë po e kam vazhdu, mirë kam qënë, do me thëmë, dhe kjo do më ndimoj për të ecur edhe më përpara. Madje, greqishtja e lasht është një gjuhë që unë edhe sot e kësaj dite e kujtoj me shumë nostalgji, e mbaj mend edhe Sofokleun Antigonën që kemi parë ne në vit të dytë në Likjo, o kino, nafta dhe lfoni zminis kara, kështu fillon të domethënë, e mbaj mend si sot, e cila gjuhë dhe ajo ka qenë një plus për mua. Madje unë përkthej shumë, përkthej poezi, përkthej vepra greke, përkthej në Shqip, shikoj filma në greqisht, të gjitha këto ndikojnë në formimin tim. Miqtë e mi më pyesin, na fol pak në greqisht, apo për fjalë që kanë rënjën greke, për shkakun siç është fjala pedagog, siç është filozofi, siç është, unë shpesh ju përkthej atyre çdo të thon fjalë të tilla. Do më thënë të gjitha këto kanë ndikuar dhe më kanë formuar dhe më kanë plotësuar edukimin tim, personalitetin tim, sigurisht për më mirë dhe unë ndjem shumë e fatë dhe njeri shumë i pasur. Marcela, fatit ka buzëqeshur shumë herë, do të thosha. Ere në mosh, ere në profesion, vlerësojsh aktorja me mire vitit 2013 me Çmimin Kult. Çfarë përbën për ty kjo? Është një çmim që ka shënuar jetën time artistike, por edhe jetën time private. Është një çmim që mua më ka inkurajuar jashtëzakonisht. Më ka dhënë një gëzim të madh, pasi të vlerësohesh në moshë të re, është çmimi shumë i rëndësishëm për çdo njeri, për çdo artist. Pasi në Akademia Kult kanë kaluar aktor të mirë njohur të skenës e teatrit shqiptar, dhe shumë, dhe unë, madje veçanta e këti viti ishte që në kraun tim, aktori më i mirë i vitit ishte i madhi Robert Drenika, dhe në anë tjetër isha unë. Ishin dy të kundër tatë, një aktor e re dhe një kolos i skenës e teatrit shqiptar. Kështu që unë këtë çmim duhet ta ruaj, sa më dënjësisht, ta vazhdoj do me thënë këtë profesion, ashtu si që kam nisur. Është një çmim që ka ardhur me shumë munde, që në fillim, unë, si që thamë, kam punuar shumë, mbi rolet e mia, i kushtoj shumë vëmendje, i punoj me shumë dashuri, i shikoj si kur t'jenë fëmijët e mi dhe i qëndis ato, një nga një, lexoj shumë, studioj shumë, shikoj jetën, e jetoj jetën. Dhe mendoj që çdo artist do ta ndëronte këtë çmim dhe unë ndjehem me fat që jam këtu, ja këtu ku ndodhemi tani në këtë Odeon me këto personalitete dhe kjo është dhe ëndra ime që kjo ëndër të jetë edhe imja që të jem edhe unë një ditë këtu të zëvendësoj këta aktorë. Marcela, të falenderoj, me zemër të falenderoj për kohën që i dedikove emisionit tonë shqiptarët në botë. Të uroj të realizohen ëndrat e tua sa më shpejt dhe të gjitha. Një ditë të shofë këtu portretin tënë, emrin tënë në teatrin kombëtar. Të falenderoj. Faleminderit. Suksese. Të pak në të dim se nga qëfar vëndi i Greqis janë.
Nga Elana. I di Shqip? Unë di pak. Ke ardhur e tjetër në Shqipëri apo e ke për herë të parë? Ja. Po gëngë mësë Shqipë. Ka pas një Shqiptar një ndërqi që gjatë të më kumë dhe ka mësë në Shqipë. Po Shqipën, si do e mësë është ti? Une, Petro Gjileka. Në ndihle farë, së qyën Shqiptarët. Nuk di asë një fjallë, mo. Qëtësi ju! Më ndimo pak me anglishtën? Nëse se thot që Shqip nuk di, sepse në shkollë ka mësuar vetëm anglisht dhe frëngjisht. Po mirë. Ti një djalë shqiptar me prindër shqiptar. Edhe ka ardhur në Shqipëri. Nuk të vjen pak turp nga shokët që nuk di gjuhën e nënës? Jo. Jo. Dhe dhënë je bërë grek, kokë e këmbë. Për te e ndodhje gjitha kjo. Edhe ande nga Elada, kështu i futë të tjerët në sherti. Ti e kupton që je duke më shkatruar klasën mua? Ky kujton se është akoma në Greqi, po. Ore, do sillesh mirë ti apo si e ke hallin? Se me ty do meri me një në shdorë mësimi. Në ledhe pa mësimi, or idiot. Even just for a day I'd roll out of bed in the morning and throw on what I wanted and go drink beer with the guys. Çfarë flet ti? Ah, me qëse për ty nëse një femër ka një fëmi, nuk mund jetë kurë e keqe! Ti e di sa e nuk e di kush është babaj fëmijës saj? Oh, Maria. Maria, edhe Jakub po ta them. Nuk e kam kuptuar kur, përse ti je mike e kësa femre! Ah, edhe tani po ta kujtoj mirë, se je ti! Ajo që e sëllit e kun para 5 vitesh për të lindur djalin e saj. Pikërisht, ishte para 5 vjetësh. Koha kalon, ne ndryshojmë, edhe misia shkallon. Atëre, ajo është aty? Po ti pse ndruar? Pikërisht për të ndruar, të pyeta, ajo është aty? Po sigurisht që është aty. Penelop Kuçka është aty, me një... super devolte. Sigurisht, Angie, madje Kristina më tha se jo para dy javësh ka bërë edhe gjoksin silikon. Personel ti e kirurgji plastike. Penelope. Kjo pele dërbuar që shkon me këllin për para. E cila vjen në shpintime me ex i tim Stefani. Edhe di në mblëmje darkonte me të vetëm një burë që unë kam dashur do njerë me Tomasin tim. Edhe sot nga bërë shëqërime të dashurin ti kemi, kjo është këtë një! Doja që ti se dashuroje më Tomasin. Nuk është një problemi. Ha? Po shesh kemi. Kevin, mami, Kevin është një qunirin, një model që jemi njërë në një estetik. Na përqenë të mua beti bashk, edhe kemi bërë disa foto në krevatin ti nga kuriq. Vajza simpatike, me humor edhe pak dreq. E, jam Lulu nëse nuk të kujtohet, zorim. Jam unë Lulu. Alo, e di që i aty, hape telefonin. Thash! E hapi! Po, unë jam doja të falenderoja për buqetën në Lulu që më ke dërguar. Po i harojnë po t'u bësh për para një pjatë me qiqra. E po duhet hash që pjetosh. Se mos më bëndo bi,
pish, si do që vjet. Unë i bëgjëra si salat. Me saktësi, por nuk kam besim. Ama që kur erdi mi e ku eri, duket si kur je gjallëruar pak. Muam duket si kur jam një loj. Po ajo? Është një këmish për mua. Oh, po ty që të duhet, kush do të dash shok? Po për mua mjafton që i shikoj vetë. Unë nuk kam nevojë për të bërë kërë. Me këtë djelë? Kisha edhe në mundësi të t'i vja fushën. Natyrisht nuk do të qaj për të të bërë qefin, se more fotografin. O nuk mund të bëja një shaka me moshën time, për qëfar tjetër mund të atori? Nuk e të bërë për shakat. Ti nuk të ka për qërë kur shakat. Di qëka tjetër të shpërte unë qipër të dalë jashtë. Thua e hapur, thua e... Pusho, pusho! Mos të më bëj të flas. Se po të flas do të bashkojnë nga trupi këto mure me njëri tjetëri. Do të bëllë me dhe diku këtu po i afrohemi fundit të emisionit të dashur nisi për herë. Por këtë herë, në mbyllje të emisionit, unë do doja dhe do preferoja, duke përshëndetur gjithë juve, kudo që ndodheni, me një këngë shqiptare, por e interpretuar nga këngëtari i madh grek, Jani Pario. Qofse nuk gabojmë Kosta, kjo është një këngë e viteve... është një këngë e viteve 70 të dashur teleshikues, ku Jani Parios ishte i ftuar zyrtar në festivalin folklorik shqiptar, kështu që s'na ngelet gjithë tjetër, vetë se t'ju ftojmë të ndiqni. Folklorik 1978. Nisemi në jug të Shqipëris për të pritur ansamblin grek të këngëve dhe valeve. Kjo trupe përbërë nga grupi folklorik Kristalis, dhe ansambli muzikor i kompozitorit Jorgo Kacaru përfshin rreth 50 valtare këngëtar dhe kryesohet nga Teodoris Kritas. Ai vjen me ftesë Komitetit Shqiptar për Marrëdhënie Kulturore Miqësore me botën e jashtme. Këndon Polina me një botë të gjërë lirike dhe ngrohtësi. Interpretimi i këngës shqiptare Trendelin nga Janis Parios së bashku me kompleksin vokal dhe orkestrën. Amandjalo more se cmi brave, amandjalo se cmi brave, o poli minjeri. Kudo që u këndua kjo këngë në Fier, në Durrës, Shkodër, Laç, Tiranë e Gjet, publiku Eduard Rokiti dhe Emir Priti. Do të bëllë me fa.
Ja ku erdhi të dashur miq, fundi e emisionit ton si për herë, duke rinovuar takimin ton të dielën e ardhshme në orën 3:04. Diku këtu më duhet të falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët tan të këtij emisioni. Filloj me Xhungla Xhiar, shkoj të gjithë bashkëpunëtorët e rinj që e bin këtë punë me plot dashuri dhe bin këtë emision më të larmishëm. Atëherë, falenderoj Enidën, Anisën, Alionën, Ornelën, Edonën, harova ndonjë? Dhe Renon, një cili bën titrat. Gjithashtu, nuk mund të harojmë pa falenderuar sponsorin ton general, zyrën e kontabilitetit Fakos, dhe pa tjetër të dashur teleshikues, ju falenderojmë juve, që të çdo të diel në orën 3:04 jeni pranë nesh. Ju faleminderit. Mos haronit në andisht një dashur miq në rjetin social të Facebookut me titullin e emisionit ton Shqiptarët në botë, dhe në kutin magjike YouTube. Ju faleminderit. Miru pafshin, dashur miq, miru takofshin, djelë në arshme. Miru pafshin.